عزتان درشم صد می آمینن الله عز و جل دات فلاس می پنیدیت پرکه دیت چه الله عز و جل کریوی چه دتوق پرکه دیت الله عز و جل قرآنی کریم زبریتیشم آیت dhe për këtë ditë për nga meri sallallahu alaihi wasallam në rëfej shumë hadithet e ti. Dhe flasmi mbi dodhin e ditës e gjikimit. Dodhin e ditës e gjikimit është një ndër parimet krijesore elementare të besimit. Për atë në transmiton imam muslimi në sahihun e ti. Nga Omer ibn Khattabi radiallahu an që të regon Omeri se Gjibrili alayhi salatu wassalam në formën e njeriut ardhë të për nga meri Allah në formë të pyetësit e në fund për nga meri Allah në treg, i tregoj të pranishmeve se kishte Gjibrili alayhi salam që ardhë që që mësoje çështjet elementare të fesë. Pra besimi ndodhi së ditë të dëgjikimit është pjesë e imanit tonë, është pjesë e akidës tonë, dhe ai që ka dyshim në ndodhin, apo ka dyshim në ringjallë, ka dyshim në llogari ditën e gjikimit, nuk i ban dobi asnjë lloj ibadeti që e ban këtë dunjë. Për këtë arsye 13 vite radhazi zbresin ajetet Kurani Kerimit. Në Mekke duke qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që këtë element të forcon në zemrat e besimtarve dhe mos ken lohaqe. Para dolet të ndeshëm s'ka dishim se ndodhi e ditë dhe gjikimit është hak. Dhe thotë Allah në Kurani i Kerim dhalike bi enë Allah e hua l'hak wa ennehu juhil mauta wa ennehu ala kulli shejin qadir وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور فالله عز وجل الله أشحق إذتمي تلي كافتي ذا منسي ترين جالت فديكول الله أشيف أفج دسم ديتا إكيامات تكافرت آر لسكا ديشم نتا dhe Allah u ka për të rinjallë të gjithë ata të cilët jenë të vorrosën në vorrezën. Kur flasmi për ndodhin e ditës e kiametit, vlehë të ndërshëm hashim disa jetet kura ani kerimit dhe hasim disa ditet për nga merit Allah me kontekstin e fjales e seah, fjales e anë do me thonë qas dhe Allah u ditën e kiametit e ka ko e ka e mërtu me emnin qas. A dini përse, për çkak se dita e kiametit ndodh me një qas të shpejt si do të flasmi për atë vlehë të ndërsh. Dita e kiametit, si qka anë na jetet Kurani Kerimit ndodh atë shpejt sa i qelë dhe i mshelë si të njerjo. Për atë pejgamberi Allah, në kohën Kuromir Hana apo Djeli, në vitin e 10 të i gjeretit, pejgamberi Allah të ufriksoke. Derisa e bu Musa el Eshariu tha pejgamberi në Allah se zin të ven i ven o frikte se pëndod dita e kiamet. Pejgamberi Allah në kone vetë o frikte se pëndod dita e kiamet. Përshka këse dita e kiametit dë mund të ndod dhe vledhë të ndërtëm shumë shpejt. Mirë për Allah azze o gjelë për neve kalon të mshet. Për atë Gjibrili a.s. kër e pyet pejgamberi në Allah për t'i mësu gjematin e pejgamberit Allah, ja parashtron këtë pyqe në pranim të sahabëve, ko Gjibrili patar në formë të njeriut, dhe i thot pejgamberit Allah, kur do të ndodhe dita e kiametit, ndëgjone se si i përgjigjet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha ai që pyetet nuk din ma shumë se sa ai që pyet. Këse pejgamberi Allahut e din të se ki që përprit Gjibrili. Mu paskon me dit dikush, se kur ka me ndodhë saktësisht dita kiameti, Gjibrili do të jetë ma kompetent që të din ndodhin e ditës e kiametit. Ndodhin e ditës e kiametit saktësisht kur ndodhë, si të thot imam Kortobiu,
nuk mundet me dit askush. Ne të gjithë e dim se dita kiametit ndodh ditën e xhumat. Dhe për këtë ka ardhur argument dhe ka thënë pejgamberi Allahu se në mëngjes ditën e xhumat friksohen të gjithë krijesat pas njerëzit dhe xhinët të marrë që nuk kanë kujdes dhe janë të luhatur në çështjen e ditës së kiametit. Nga se ditën e xhumat ndodh dita e kiametit në veçanti pas namazit të ikindis. Siç kanë ardhur në hadithet pejgamberit Allahu. Mirë po cilin xhumon nuk e din këta asni melek i afër i Allahut e asni pejgamber i Allahut.